kush janë tre labirinthe të artistëve që ti s'ke arritur akoma ti zbërthesh. Pra, ku qëndron ngërshi një artisti e përmbledhur në 3 pika? Një mund të them është ana emocionale, pra që nuk mund ta zbërthej kurrë sepse asnjë nuk mund të di se si mund të ndodhen ose se mund të gjenden ose se si kanë anën emocionale. Nuk mund të zbuloj dot mendimet e brendshme që mund të kenë mendimet e brendshme, s'mund ta quaj labirint, po dhe mund ta quaj. Domethënë janë disa gjëra specifike, për shembull përveç emocioneve, është që nuk dim drejtimin ose nuk mund të di vizionin që këta kanë një ndroj për të shfaqur ashtu siç janë. Po, këtë do të se kjo fjalë nuk po më vinte. Domethënë pjesa e ndrojtjes në disa artistë e verë, domethënë që nuk e kuptoj pse i kufizon dhe nuk e kuptoj pse i tremen. Kam kuptuar që shumë artistë, sidomos artistë të rinj ose artistët që janë pothuajse në disa hapa, kanë një lloj frike shumë të madhe ndaj artistëve që janë big. Për arsye sepse mendojnë se mund t'i pengojnë, mund t'i bllokojnë, mund t'i neglizhojnë. Kjo vjen si mos vetbesim të vetja tyre dhe kam parasysh që këta artistë që janë big duan të suportojnë artistë të rinj dhe nuk duan të ngecin këta artistë sepse do vi një moment që edhe këta do pauzojnë dhe do largohen nga kjo pjesë sepse nuk do jenë pavlefshëm, por gjithsesi kam përshtypjen që këta artistë. Denisa, një pyetje goditse tani. Unë do doja të dija, a ka pasur ndonjë moment gjatë gjithë karrierës tënde deri më sot që ke menduar të bësh një pauzë, një stop të kësaj eksperience, pasi dim fare mirë që jeta natës është shumë dinamike, orët e vona pa gjumë, ambientet edhe shumë muzikë të lartë, ndoshta edhe udhëtimet shumë të shpeshta. A ka pasur një moment kritik? Gjithmonë e mendoj, domethënë tani jam në fillimin e sezonit të verës, edhe ndodhem në Sarandë. Në moment që përfundon sezoni i verës, mund të them vjen maj të undës dhe dua ta le. Nuk dua të merrem më sepse është ka shumë ngarkesë, ka shumë presion. Je pothuajse natë për natë ti me organizim, me ide, me zhurmë, duhet të merresh me shumë gjëra artistike që i përkasin si në marketing apo në pjesën e paraqitjes që njerëzit të kënaqen të kalojnë mirë, po duhet të merresh edhe me njerëzit që dehen dhe që kanë mendime të ndryshme dhe pyetje të ndryshme, që ti domethënë në orën 3-4 të mëngjesit që ti je në kulmin e lodhjes tënde, ty të vinë sa pyetje idiote mund ta quaj, që njerëzit nuk e kuptojnë se sa e vështirë është për ne, që rim natë për natë pa gjumë dhe rim natë për natë duke u marrë me shumë lloj gjërash që njerëzit kënaqen dhe neve nuk kënaqemi dhe sa vite ke gjithsej që merresh me këtë gjë? Domethënë me klubet e natës kam rreth 10 vjet, po total bashkë me bashkëpunimin me artistët janë diku te 16-17 vjet. Domethënë shumë. Dhe po pse s'ke menduar për shembull të hapësh një festival tëndin, pikërisht me këtë me një Dua të jemi sinqert, unë nuk i kam mundësit që të krijoj një festival, sepse do të ardhura shumë të mëdha. Po, patjetër, që të kesh të hapësh festivale të mëdha, duhet të kesh ardhura shumë të mëdha, duhet të kesh lidhje shumë të forta, duhet të kesh njohje shumë të mira, domethënë që ti të marrësh atë lejen, që ti të bësh një aktivitet, jo çdo kush mund ta besojë dhe jo çdo kush mund të jap të drejtën, por gjithsesi jam në bashkëpunim me njerëz specifik që merren me gjëra shumë të mëdha, që unë mund të them që mund të kem rolin kryesor, mund të jem personazhi kryesor për pjesën e organizimit të këtyre festivaleve.